Njerëzit që bëjnë rregullisht aktivitet fizik të moderuar sipas organizatës botërore të shëndetësisë kanë më pak mundësi të preken nga sëmundjet kronike, si diabeti tip 2, sëmundjet kardiovaskulare, sëmundjet tumorale apo sëmundjet mendore. Aktiviteti fizik i moderuar përfshin ecjen e shpejtë, vallëzim, punë kopësht, punë në shtëpi, lojra dhe sporte me fëmijë, mbajtja e lëvizjes e ngarkesave më pak se 20 kg e të tjerë. Ky aktivitet sipas specialistëve të shëndetit mund të bëhet nga njerëz të gjitha moshave. Për të rinjt, lëvizja me biçikletë do të ishte perfekte për një trup të bukur dhe të shëndetshëm, ndërsa për më të moshuarit një sport ideal pasi mosha nuk u lejon të kryejnë aktivitete më të rënda sportive. Specialistët pohojnë se është provuar që të ngasësh biçikletën ndikon në shëndetin mendor pasi uldukshëm stresin. Nëse keni vendosur të arrini në një destinacion të caktuar, kur të mbërrini do të ndiheni më të relaksuar dhe të egzaltuar se kur. Do të ndiheni të lumtur për veten dhe botën që ju rrethon.